Qëto do të automobilizëm. Unë e kam pasion sigurin trafik. Që do më thonë që se kum ditë kalumën, se kum ditë kalumën do të se qyshë, se sa mundësi pas kanë institucionet për me regullu që të qështje. Dikush më kallon për të isvet, nuk është minor diket, po bre, së mu i minor diket, së mu i minor diket për jalojt. Po qëto në trafik në Kosovë do të njëzë vdisin pa lidhe. Edhe kjo vjen si rezultati i faktit që institucionet përkohëse, të cilët e kanë marrë përgjegjësim për me rregullu çat çështje, ata nuk i kryjnë punët e veta. Ministria e Infrastrukturës dhe Policia e Kosovës, sektori për trafik, ata nuk kanë harmoni njëri me tjetër se cilat veprime duhen të bëhen edhe për miratu. Na këti rat dëshmitar se çka ndodhet në freg, edhe çysh i kanë marrë patent shoferat, edhe çysh i kanë kalu veturat nëpër kontrollim teknik, edhe çysh ndërtuan rrugët, edhe çysh sinalizohen rrugët, na këti jena dëshmitar të qësoj. Mi thirr edhe vetë ekspertat që kanë punuar edhe nëpër Ministrinë e Infrastrukturës apo ata të kollin, ata të kallëzojnë edhe më tepër dobësi të tyre që i kanë. Edhe mbi të gjitha fatkeqësia më e madhe, këta nuk kanë as vullnet me rregullu këtë çështje. Do të thonë nuk kanë vullnet. Ndërsa unë në një naiv do të thotë që kanë pas lidhje me këtë çan, gjatë rrugëtimit do të për me antarësu Federatën Autosporteve do të në Federatën Botërore, unë kam vërejt që ata e pas kanë edhe një lamin tjetër, pas kanë dy degë, e kanë sportin dhe mobilitetin. Në kod është i mobilitetit do të ka siguri janë trafik, normal është asistenca rrugore dhe turizëm ambient. Qa mund të që turizm ambient? Ua, së sanë, ti se ki i din. A di që atë me dhënë turizm? Se të në kohë në fjala, turizm, turizm. A di që atë me dhënë turizm ambient? A di që edhe dhe ambientin ndikon në cilën tonë gjatë vëzitjes? Këra më në shambullë, më s'kome, a i barë në kishë. Po, mërë, lirësht. Për shambullën... Ju një marakit shpejtësis, ju. Gë, gë. Kësh për te kërnizave. Ajde kërsh kënë ti me një toalet. Nëse është pa pastra, të që bën? Nëse ti vozit dodat me një teritori cili ka të këshyra të ja guma, ja servisa, ja sekira, qa bën, i për pëja ty. Edhe kish me ndodhe kondrë ta, nëse shkan ti me një toalet, edhe aty është muzika, është pastor, o, bile shë një moment relaxus. Po njëjtë e kje dhe të vozit. Të vozit dodat nëse rrugët janë... Delopas aty. Nëse janë rrugët e mirë, sinjalizu me mirë. Për rreth ambienti pastër, shkon në Hollandë, shkon për ndimë, shkon në Zvicër, në Austri, kër ishe dhe lupa, dhe lef kër ishe në për kodra, në e nalëm shpejtësin, së spu dujna më nashku që a i moment shpejt. Dujna me po atë atë bukëri që ka bo dhe natyra, për dhe njëri që për kujdesë për detë. Pra ndaj, ka lidhe kjo ambienti shumë. Dhe dhe vetë vetë jo, që shme konë, federata jonë angazhojtë shumë, do dhe që me për